بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا الله ربنا الله ربنا الله ربنا الله Falëndërimi i takon Allahut subhanahu wa ta'ala, paqja dhe shpëtimi qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen dhe shokët e tij. Kemi nderin t'ju prezantojmë këtë material që është përgatitur në studion Zëri Islam, me shpresë se do të ndikojë në ngritjen e vetëdijes fetare, moralit dhe nëse do Allahu subhanahu wa ta'ala, do të jetë shkak për përfitimin e kënaqësisë së tij. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد والله ndershëm fillimisht falenderojm Allahun azza wa jall e cili me begatit e shumta që na nderoj begatia ma madhështore anë që na njoftoj dhe na begatoj me dinin e ti din i vetëmi i pranuar të Allahu Azza wa Jell gjithashtu falëndrojmë Allahu Azza wa Jell i cili na boni prej ummetit më të zgjedhur dhe pasuas të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam vules të pejgamberëve gjithashtu falëndrojmë Allahu Azza wa Jell i cili nuk na befasoi me ngjarjet e ditës së gjykimit po na tërgoi pejgamber dhe na njoftoi për ndodhit më madhështore që të të ndodhin disa ditë apo disa vite para ardhjes së ditës së gjykimit dhe ne më tej vazhdojmë të flasmi mbi shenjat e kiametit ne kemi fol disa derse mbi shenjat e vogla të kiametit ato që kanë ndodhen deri në periudhë e pastaj kaluam dhe hinëm në parathonjen e shenjave të mëdhaja të ditës së gjykimit pra folëm në 3 apo 4 derse mbi ardhjen e Mehdiut burimin prej nga ka me ardh cilët janë ato që do t'ja japin besën e parë dhe do t'a zgjedhin Imam Mehdiun çka ka për të ndodhë para ardhjes së Mehdiut dhe mendoj se në dersin e fundit treguam mbi betejat e Mehdiut dhe dersi i fundit që e lam para haxhit ishte folën për dy rregullimet që Allahu Azza wa Jell na tregoi që kanë për t'i bën çifutët dhe
tham i dham për parësi mendimit se ditë shregullimet që kanë të ndodhë për ngana që i futëve ashtë regullimi parë që jemi në prak të saj dhe të reguam se kur ka me ndodhë dhe shregullimi ditë. Ne me emnin Allahut Azza wa Jall sot do të filloj me shenjën e parë prej shenjave të mëdhaja të kiamet. Pa fillimisht do të flasmi mbi rendiqen e shenjave të mëdhaja të kiametit si pas argumenteve që kanë ardhur. Do të flasmi gjithashtu për kohën e zgjatjes së shenjave të mëdhaja të kiamet, duke ja fillu dhe duke i dhonë për parësi që shenja e parë e kiametit është faqe e dëgjallë. Pra do t'i kushtojmë disa derse mbi dëgjallë. Kush është ki njeri prej nga e ka prej ardhë, si e ka emnin e vërtet, kan e ka prindë, ko gjinde dhe a ka qenë gjallë ngane për nga merit Allah, ashtë taku dhe e ka pa për nga merit Allah në dëgjallë, cilët janë cilësit e ti, cili ashtë sahabi që ashtë taku me dëgjallin, do të flasmi gjithashtu për betejet e dëgjallit dhe lojen e armatimit që ka për të përdor dëgjalli, do të flasmi mbi gjuan cilën gjuhë do të flet dëgjalli, cili ashtë mjeti udhëtimi dëgjallit, a do të përdor teknologjin dëgjallin kohën e shfaqës e ti, ku do të qëndron, ku do të ketë shtëpin dhe vend banimin e ti, cili është urtësi Allahu mbi provën e dëgjallit, përse Allahu Azza wa Jall dëgjallin nuk e përmenin Kurani Kerim. Çka duhet të veprojmë? Ditën kur ndëgjojmë se është faqë dhe ka dalë dëgjall, cilët janë rrugët e shpëtimit nga provat e dëgjallit, cilët do të jenë luftëtarët, kundërshtarët që do të rezistojnë kundra dëgjallit më shumë, dhe çka ka folën këtë tematik për nga meri sallallahu alaihi sallam, gjithashtu do të flasmi mbi trekonqin e Bermudas dhe çka ka të bëjë me dëgjallin, dhe në fund do të flasmi cili është qëndrimi krishterëve dhe qifuteve ndaj dëgjall. Për këtë arsye, fillimisht do të flasmi për rendiqen apo ardhjen e shenjave të mëdha të kiamet, cila është shenja e parë që do të shfaqet para ardhes së ditës së gjykimit. Dietarët islam kanë ndryshu, po dhe sahabët shokët e pejgamberit Allahut kanë ndryshu, për shkak se nuk kemi tekst të prerë mbi rendiqen e shenjave të mëdhaja të kiametit, përpos katër shenjave të mëdhaja të kiamet. Fillimisht, gjithashtu duhet të njoftojmi se numri i shenjave të kiametit janë 10, pra shenjat e mëdhaja, mesin e shenjave të mëdhaja ka dhe shenjat e vogël, të cilët do t'i përmend vetëm sa për ilustrim. E pas mbarimit të shenjave të mëdhaja të kiametit, do që u kthemu në manir detaj. Pra shenjat e mëdhaja të kiametit janë, e para, si pas Imam Tibit dhe ne mendoj, se kjo shenja e parë e kiametit është faqe e dëgjallit. Pas faqes e dëgjallit, shenja e ditë që vijon, është zbritja e Isa ibn Merjem. Ku do zbret? Si do zbret? Sa do jeton? Çka do të vepron? Ku do të martohet dhe me kanë dhe sa fëmijë do t'i lënë? Ku do të vdes? Do të flasmi kur flasmi për zbritjen e Isa ibn Merjem. Pas asaj, pas zbritjes e Isa ibn Merjemit, do të dalin Gjugji dhe Megjugji, të cilët janë të prangosur me pendën e Dhulqarnejn. Pra në ndiqet kjo është e treta prej shenjeve të mëdhaja të kiamet. Pas vdekjes e Gjugjit dhe Megjugjit dhe Isa ibn Merjemit, ne nuk e vlerësojmë dhe nuk e konsiderojmë
shenjë të madhje dalje e frimës dhe bartja e trupave të njerëzve dhe hedhja në det. Disa prej dietarve e kanë konsideru prej shenjëve të mdhaja, na anojmë të mendimi shumicës e dietarve, sa jo shenjë prej shenjëve të vogla të kiametit që del mes shenjëve të mdhaj. Do të flasmi dhe për ta në manirë detar. Pas asaj, lindje e dilin nga Perëndim, dalje e kafshës, tymi dhe shafiqja e tokës, apo zhiqja, njën perëndlindje, qetërën Perëndim dhe njën nga dyshullin arabik, dhe shenja e fundit, e mprej shenjave të mdhaja të kiametit, është dalje e zjarmit prej Jemeni, prej qitetit Adën, a do tjetë gjegje e petrolit apo naftas, apo shqiv do tjetë këlloj zjarmi që i të bon njerëzit në vendin e të bimit në sham. Kjo është shenja e fundit, para këto janë dhënë shenjat e kiametit që kanë orë në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thash ai përket rënditjes, kanë ndryshu dhe shokët e pejgamberit Allah, për shkak se nuk ka transmetim të qartë se kjo do të ndodhe, pastaj kjo e pastaj kjo. Po pejgamberi Allah, si që ka transmitu këtë hadith Udhejfet ibn Usejd el-Ghafari, thot kemi qenë afër pejgamberit Allah, afër dhomës e pejgamberit Allah, dhe ishmi duke bisedu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dol dhe tha, çka po bisedon? Tha, po bisedojmë për çështjen e ndodhisë së kiamet. Tha pejgamberi Allahut, nuk bëhet kiametin pa ndodh 10 gjana para ardhjes së kiamet. Dhe i numrojnë këta, e para që e numrojnë në këtë hadith Hudhejfet ibn Usejd, tha e duhan tim. Për këtë arsye disa dietarë janë që në këtë manir i rënditin ardhjet të shenjat të kiametit, tim, derisa disa dietar ka thonë se shfaqja e timit ka ndohë, pra masi ne nuk i takojmë ati mendimi, do të alom që më vonë do të flasmi për timi, qka në nuk kupton shfaqja e timi. What the gjall, dhe dalje e dëgjallit, what the bëh, dhe shfaqja e kafshës, dalje e kafshës, u atullu e shemësimi në Maghribia, dhe dalja apo lindje e dilit për nga Perëndimim, dhe zbriqja e Isa ibn Merjemit, dhe e gjugji dhe me gjugji, dhe tre fundosje. Kur qemi të tre fundosjet, disa prej dietarve i kanë dërëndit këtë manirë. Ka thonë tre fundosjet fillimisht ndodhin e pastaj dëgjohet. Deri sa Imam Kurtubiu mendon se këto tre fundosjet kanë ndodhë. Një në Irak, thot e dita kanë ndodhë në Spanjë, dhe treta kam si pas Imam Kurtubiu, thot kanë ndodhë nga dyshullin arabik. E një mendim prej dietarve qërë thojnë di ka ndodhë, ajo shafiqje apo fundosje që ka me ndodhë nga dishullin arabik, a fundosja ushtrisë arabëve, kur tentojnë me sulmum Imam Mehdiun. Dhe për këtë fundosje kena folë në manirë detalë. Mendimi që i takojmë ne se këto tre fundosje, endë s'ka ndodhë. Pse s'ka ndohë? Dhe fundosja ushtrisë a arabëve, kur ta lufton Imam Mehdiun, pse nuk ban pjesë në këta? Dy. A nuk është një hadithi për nga merit Allah, që i thot për nga merit Allah, tre luqe Allah t'ja kam bo, për di mu ka përgjith, e tretën nuk ma ka dhon. Luqe e parë, ju kam lutë Allah t'a zëvëgjel, që Allah mos të shkatron umetin tim me skamje apo me fatësir. Ta mu ka përgjith. Ditën luqe, ja kam bo dhe jam lutë Allah, që Allah mos të fundos
përgjigj. Tretën, kam lutë Allahun që mos ta përçan umetin tim, Allahu nuk mu ka përgjigj. Pa pejgamberi Allahu, ju është lutë Allahu, që Allahu mos ta fundos umetin e ti ju ka përgjigj, ndërsa në këto hadithe pejgamberi Allahu, thot nuk bëhet kiameti, derisa mos ndodhin tre fundos. Si bashkohen këto hadithe, si nënkuptohen dhe si komentohen, do t'i komentojmë kur do të flasmi për tre fundos. Për këtë arsye, Udhejfe na transmeton këtë hadith në këtë mënyrë. Imam Muslimi gjithashtu e nxjerr një hadith të Udhejfës. Ibn Usejd el-Ghifar, pra i njëjti sahabi, në të njëjtën libër Sahih Muslim, e ban një rënditje qëtë, që thotë, Udhejfe ibn Usejd, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk ndodh dita e gjikimit, deri të shfaqen 10 shenjë. E para, khasfun bil mashriq, fundosje në anën e lindjes. E dita, fundosje në perëndim. Fundosje nga dishullin arabik, pastaj timi, pastaj dexhalli, pastaj kafsh, pastaj e gjugje dhe me gjugje, pastaj lindja e dilit prej nga berëndimi, dhe në fund dalje zjarmit prej emen. Pra njëti sahabi, na transmiton një njarë, një tematik me rënditje të ndrysh. Na transmiton gjithashtu Ebu Ureira, i cili e ban një qëtë rënditje, thot Badiru bil Amal, nëzitoni në vepra të mira, para se të linë dili, apo pare se të shfaqin të ndodhin gjash ndodhi. E para prej atinve, thot lindje e dilit pe ka përëndim, e dita, tim, e treta, dexhalli, pastaj kafsha, dhe pastaj një çështje e veçant apo e përgjithsh. Çka e ka për qëllim e Bureira, apo çka e ka për qëllim pejgamberi Allahut kur thot para se të ndodhe një çështje e veçant që të ka të bëjë me ty, apo një çështje e përgjithshme që ka të bëjë me këtë umet. Ajo çështje që ka të bëjë me ty është vdek. Ajo çështje që të ka të bëjë me të gjithë është kiamet. Pra këto hadithe që flasin këtë tematik e ka këtë kuptim. Ebu Ureira, njëjti sahabi, në të njëjtin libër Sahih Muslim, na transmeton gjithashtu një hadith me rënditje qëtë. Thot zitoni në vepra të mira para se të shfaqen gjasht. E para dëgjoll. Pan parën e përmendit lindja e dilit, këtun këtë hadith po thot dëgjoll. E dita timi, e treta kafsha e tokës, e pesta lindja e dilit pe ka përëndimi, dhe e gjashtja çështja e përgjithshme apo e veçantë. Nga këto hadithe, na bëhet me ditë se rënditja është prej sahabëve dhe nuk është prej pejgamberit Allah. Pra rënditja është prej sahabë, deri na transmeton Ebu Zura, i cili thot, ishmi afërsisht tre në Medinë, që ju ulëm për rëth Mirwan ibn Hakemit, dhe ai filloj të diskuton, të bisedon për çështjen apo shenjat e kiamet. Dhe i Mirwan ibn Hakemi na transmetojnë nga pejgamberi Allahu se e para shenjë që ka mu shfaq është dalje e dëgjoll. Tha kun dëgjoj Abdullah ibn Omeri këtë transmitim, tha vallahi Mirwan ibn Hakemi nuk ju ka tregu kur gjo. Tha une me veshte mi e kam dëgju pejgamberin Allahu i cili ka thonë shenja e por që ka mu shfaq prej shenjeve të mdhaja të kiametit është lindja e dilit pika përëndim, pastaj dalje e kafshës në paradis
cila qjetë për para qjetë ravion. Para si pas Abdullah ibn Omerit, ka mundësi kafsha të del para lingjes e dilit ka përëndimi, apo delja dilit, lingja e dilit, prej ka përëndimi mëngjes para dreke, dalja e kafshës. Par këtë arsie, dietar kanë dhënë komente të ndrysh, komenti më i sakt, që i ka përputh të transmitime, është komenti Ibn Hajar el-Asqalani, i cili i ka nda shenjët e mdhaja të kiametit në di pjesë. Pjesa e parë dhe pjesa e ditë. Pjesa e parë paralajmëron afrimin ardhjes shenjës e kiametit. Pjesa e ditë nënkupton se faktikisht do të fillon ndodhia e kiametit. Për këtë arsye ka thonë Ibn Hajar el-Asqalani, shenja e parë, a dalja e dëgjallit, pasaj zbritja e isajt që do të mbit dëgjall, pasaj do dalin ja gjugji dhe ma gjugji, tha dhe me vdekjen e isajt ibn Merjemit mbaron pjesa e parë e shenjeve të mdhaja të kiamet. Ndërsa prej shenjeve të para të pjesës e ditë që do të bëhet rregullim në qiell, për ata disa dietar i kanë nda shenjët e kiametit që na ju kena tregu kur kemi fol për llojet e shenjave të kiametit, disa i kanë nda shenjat toksore dhe shenjat qiellore. Dhe shenjat që fillojnë në qiell dhe mbarojnë në tokë, dhe shenjat që fillojnë në tokë dhe mbarojnë në qiell. Për këtan kena fol në dersët e kaluar që s'ka nevoj të përsërit. Pa Ibn Hajar el-Asqalani thot, shenja e par toksor, shenja e par toksor që ka mu shfaq jo e zakonshme në veprën e tyre, a dhe gjall mbaron me vdekjen e isajt Ibn Merjem. Shenja e par qiellor prej shenjave të mëdhaja të kiametit është lindja e dilit pika përëndim. Pas lindjes e dilit ka përëndimit, tobja nuk pranohet. Për këtë arsye, Ibn Hajar el-Asqalani tha me thonë që lindja e dilit pika përëndimi është një e parë, tha si do të i komentoni hadithet e pejgamberit Allah që këtë vene Isa ibn Merjemit, pra që i futët dhe krishterët kanë me hinë islam, kanë mu pendu, ndërsa ka dal dili dhe tobja nuk pranohet. Për këtë arsye, do e mos, bashkimi transmitimeve duhet të bëhet në këtë formë, për shkak se me daljen e dilit, lindjen e dilit pika përëndime, pendimi ma nuk pranohet. Pa jo musliman kanë me hinë në islam me ardhjen e isajt, kanë me bon tobe dhe tobja e tyre do të pranohet. Si që Allahu Azza wa Jell dhe ka para lajmru në Kurani Kerim, se ditën ku zbret Isa ibn Merjemit, s'ka me met njeri pa besim, pra kanë me kalu në islam dhe tobja dhe pendimi tyre ka mu pranu. Pra shenja e parë, qiellore prej shenjave të mëdha është lindja e dillit. Sa pasi të lind dilli, faktikisht s'ka më tobe dhe pendim. Atëherë është e përshtatshme që para dreke të del kafsha dhe t'i volos njerëzit. Filoni musliman, qetri jo musliman, për shkak se mbaron koha e pendim. S'ka pendim. Pa është e përshtatshme që i dalje e kafshës pas lindjes e dillit e pas staj dalje e timit e para asaj tre fundosjet që do të ndodhin që tregon se faktikisht jemi afër në prag të ndodhis të kiamet me shfaqen e zjarmit, dalje e zjarmit prej jemen që ka me uthtu me njerës, ka me pushu a gjek ku pushoj, ka mi njek, ka mi gdubu ato në sham,
Kjo është shenja e fundit kiametit. Mirë po Ibn Arjara Skalani përgjigjet në hadithin e pejgamberit Allahu, që pejgamberi Allahu ka thonë shenja e parë e kiametit, shenja e parë e kiametit, dalja e zjarmit prej jemenit. Si kena mundësi ta komentojmë këtë hadith, ka thonë Ibn Hajar Askalani, shenja e parë e kiametit dhe shenja e mbarimit të dunjas është dalja e zjarmit prej jemenit. Në këtë mënyrë bashkohen hadithet të cilët kanë ardhur në këtë tematikë dhe inshallah ne do të flasim për shenjat e kiametit në bazë të kësaj rendiqe për shkak se lidhen ndodhit njëna me tjetrën. As ka dyshim se shfaqja dhe ardhja e dëxhallit prej shenjave toksore të parë. Me rëndësi gjithashtu vlen të dihet këta ditë që transmeton Ebu Hurejra radiallahu anhu që Imam Tabarani e ka nxjerrë në efsat që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam khurujul ayat ba'daha ala ithri ba'd, ku dalin shenjat e kiametit, dalin një pas një, je të taba në kema të taba al khirzu fin nidham, faton dalin një pas një, ashtu në atë manir, si që janë shenjat e kiametit, janë të rënditur a njona pas tjetrës, si që janë të rënditur ruzat në penjë. Këputët peni, dalin një pas një, sa të të zjatin këto. Pra kemi disa transmitime që na kanë ardhën nga Ebul Alia, i cili thot, bejnë awalil ajat, wa akhirja sitetu eshhur, mes të parës shenjë dhe të fundit 6 muaj. Ebu Rej, transmiton dhe tregon dhe thot, mes daljes të parës e shenjë dhe të fundit 8 muaj. A ka mundësi të jetë e sakë transmitimi e Ebu Alijes, gjithashtu transmiton me një rivajet Abdullah ibn Amr ibn As, i cili thot zgjatja e shenjave të mdhaja të kiametit 120 vetë. Abdullah ibn Amr ibn As thot 120 vetë, ndërsa Ebu Hurejra thot 8 muaj, Ebu Alije thot 6 muaj. Cili është i sakt? Sa do të zgjasin ato? Këto janë vetëm mendime të shokve të pejgamberit Allahu, të vërtetën e din vetëm Allahu. Po ajo që mund të themi, si që kanë thonë disa dietarë, se transmitimi e Ebu Alijes apo i Ebu Hurejrës, ta ndoshte e ka për qëllimin prej ditës e lindjes e djelin nga perëndimi dhe në barim. Ajo është shumë e shpejt, deri sa ka mundësi të zgjase disa muaj, ndërsa para asaj kemi transmitime të vërteta, se zgjatja është më e gjatë. Argument për këta, transmiton Imam Muslimi dhe tregon pejgamberi Allahu se Isa ibn Meryem ka me zbrit dhe me jetu 40 vitë. Janë transmitimi vërtet. Ka me zbrit dhe ka me jetu 40 vit. Ashtë një transmitim tjetër që njerës kanë me jetu 7 vit. Do me thonë kohën e Isaj. Në rati dhe në mirësi, bashkimi këtin transmitime, do të flasmi kur flasmi për zbrit që në Isaj ibn Meryem. Pra Isaj ibn Meryemit ka me jetu 40 vit, ka mu martu, ka me bo haqin dhe ka me vdek me din. Si ka mundësi e Bulali të thot se fillimi dhe mbarimi i këtire shenjave zgjatë 6 muaj, kanë thonë disa komente, kanë thonë se para shenjave të kiametit vitet do tjetë si një muaj. Viti do tjetë si një muaj, muaj si një javë, java si një ditë, si që kanë ardhë hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra realiteti se sa do të zgjatin, sa do të ketë hapësirë, prej
krejt parës dhe në fundit, nuk posedojmë argument të vërtet dhe nuk preferojmë që të zhitemi në ta, të flasmi për ta, për derisa nuk posedojmë argumente në ta. Ne mendojmë se shenjët e kiametit, 10 shenjët e kiametit, nuk ka ndodh asë njana prej tyrem dhe kja është mendimi shumicës së dietar. Çka do t'i paraprin ardhjes së dëgjall? Çka do të vjen? Çka do të ndodhe para se me ardhë dëgjall? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që e ka nxjerr Imam Ahmedin Musnedin e tij. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju ad-dajjal hatta yadhhal an-nasu an dhikri. Nuk del dëgjalli vetëm ditën kur njerëz të harrojnë, të përmenin, të flasin për ndaljen e dëgjall. Wa hatta tatrukul a'imma dhikrahu 'ala al-manabir. Dhe ditën kur haxhallar dhe imamat nuk flasin për shfaqjen e dëgjallit në minber. Ndërsa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ka tërhequr varrejtën ummetit për faqen e dëgjallit. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dinë se çdo pejgamber i Allahut ja ka tërhequr varrejtën ummetit të tij nga dëgjall. Dhe është Nuhi alaihi salam i pari që ka fol për ardhjen e dëgjallit dhe ja ka tërhequr varrejtën ummetit të tij për ardhjen e dëgjallit. Mirë po, pejgamberët e Allahut të gjithë nuk e kanë njohë dëgjall, nuk e kanë pa dëgjall, s'kan ditë ta përshkojnë dëgjallin. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë jam i pari që ja përshkoj cilësit e dëgjallit, se aja është qorë e Zoti juaj nuk është qorë. Që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Gjithashtu thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu azza wa jall fitness provë më të madhe prej se ka kriju Ademin dhe në ditën e kiametit nuk e ka zbrit të bit e Ademit, provë më të madhe se shfaqja e dëgjall. Pra dëgjallit dhe i paraprin dëgjallit, harese e dëgjallit, mos njofja e dëgjall, mos diskutimi rrëdh dëgjallit, a para shenjë që dëgjalli del në qatë zaman. Deri sa transmeton Gjabirin Abdullah i cili thot, jekhru gjutë dëgjall fi khafkatim minet din wa i dbarim minel ilm. Dhe dëgjalli del kurt dobësohet dinit e muslimant, kur njerëz nuk kanë haber dhe nuk din dinin Allahut azze o gjell. Për atë na transmeton Sa'bet ibn Gjatheme nga Ebu Fadl e Lejt i cili thot, ishmi në Kuf dhe filluan njerëz të flasin se ka dal dëgjall, dhe ne erdhëm te sahabiu i quajtur Hudhejf ibn Usejd. Pra transmetuesi i hadithëve të pejgamberit Allah mbi shenjët e kiamet, dhe i tham, ja Hudhejfe, njerëz po flasin se dëgjalli është faq dhe ka dal. Çka na tha Hudhejfe, shoku i pejgamberit Allah? Fa inna dëgjall lau kharaja fi zamanikum. Pa më konë e vërtet se dëgjalli sot ka dal, fa fmi do t'i gjujnë gurë dhe do t'a nënçmojnë në rrugë. Po dëgjalli tha nuk del në këtë zaman që njerëz e njofin dinë. Tha dëgjalli, del kur njerëz s'kan haber me dinin e tyre, e arrojnë dinin e tyre, tha në qatë kohë del dëgjalli. Dhe dëgjalli del kur njerëz janë të prisht njoni me qetrin, dhe dëgjalli del në kohën e fatësis, kur njerëz ta të bohen për meth një pusit, një bunarit, bohen kalabalënk, presin rënd me mush oj, fa dëgjalli del të to dhe i mashtron ato.
kjenë sahabiu që kuptonte se kur ka mundësi të shfaqet dëgjall pra dëgjalli delkum nuk kanë njerëz haber me ngjarjet e dëgjallit nuk I din cilësit e dëgjallit dhe kur dinin e tin e kanë zaif dhe kur njerëzit janë të përqar transmeton me një hadith e Burejra që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë yakhrujul a'waru dajjal del dajjali qar qab qibal al mashriq del kalind fi zamanin ikhtilafu min an nas wa furqa kur njerëz janë të përqar dhe të nda gjithashtu e paraprin ardhjën e dajjalit tre vite të fatë Në dëgjë e këtë adit të për nga merit Allah që në transmiton Ebu Umam el Bahili cili thot qable khurujit dëgjal thelathu senawatin shidad para të shpoqes e dëgjalit janë tre vite të ashpra jusibun nasu fiha gjuhun shedid njerëzit këtire tre viteve qka me ngran deri sa e mid vlau lau s'kan qka me ngran thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në vitin e par Allahu azza wa jall e urnon qiellin që një të tretën e ujit mos ta zbret në tokë dhe urnon tokën që një të tretën e bimëve mos ta nxjerrë mbi tokë vitin e ditë ta Allahu e urnon qiellin që një të tretën e ujit mos ta zbret në tokë dhe urnon tokën që një të tretën e saj mos ta nxjerrë mbi tokë vitin e tretë ta urnon Allahu azza wa jall qiellin që mos ta zbrit një pik ujë në tokë dhe urnon tokën që mos të bin as një bim bitok fa qatë dhe vit fa del dhe gjalli me vete ka uj dhe shi me vete ka ushqim dhe bim me vete ka sprova të shumë të që shumica do të pasojnë dhe gjalli fa të pejgamberi Allah sjet kaf shpangorë në veçan ti ato që I kanë dithumra pra ato që janë halal mingron ngordhin të gjith prej fatsis dhe prej mos brinqje së shiu vdesin njërës për eso që të vitem shpallët del dhe gjall than ja Rasul Allah qka do të ngronë musliman në një transmitim Fatimja tha ja Ska grun, ska brum, ska buk, me qka do tjetoj. Pa pejgamberi Allah, ushqimi besimtarit, do tjet ushqimi, loj ushqimit besimtarit, do tjet si loj ushqimit të melekve. Me qka jetojnë melekit? Fa ushqimi besimtarit, tasbih, subhanallah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, fa besimtar nuk do të ngrojnë dhe nuk do të pinë, pa ato që e përmenin Allah, thojnë subhanallah, thojnë Allahu Akbar, la ilaha illallah, kja është ushqimi besimtarit ato ditë. Ushqimi besimtarit ato dit pra për çka shkojnë mas dëgjallit pse pasojnë dëgjallin për deri sa kanë ushqim dhe ushqimi let për çka mos njofje se dimt pra për ata dëgjallim del në kohën kër njerës nuk e njofin dinin Allah të zëvëgjell gjithashtu e paraprin dëgjallin ardhje se dëgjallit e paraprin thot pejgamberi Allahut nuk del dëgjall nuk vjen dëgjalli pa
pa dal 30 dëgjalla para ati, gjdo njani praj ati pretendon se ansh për nga merë. Deri sa një ravejet, thot për nga merë Allah, 4 prej tire janë ngëra. Para se ardhë dëgjalli, po sa dëgjalla thash me një mahal i kena. 300, që ka thonë për nga merë Allah, vetëm 30. Për nga merë Allah të ka pas për qëllim dëgjallat më dhoj, se kësi dëvogli, pa e sopë. Falgjora, pa e sop, par këtë arsije se ka pas për qëllim për dëgjallat e vogël, pa e ka pas për qëllim dëgjallat e mdoj që i kanë pasuos. Si njëri prej atinve, Mirza Ahmed Gulam, Kadjani është njëri prej këtire 30, që i ka pasuos, pas dekes ati e mojnë me zebin e tyre. Apo disa që i kanë shpallë vetën me dije pastaj për nga merë, që gjindën pjesën e indis, që i kam dëgju kush i kundërshton dhe i thot atyre, se me këta keni bo kofën i mbys. Këto janë 26 apo 27. 4 prej tyrve gra, thot për nga merë Allah, nuk del dëgjallim, pa u shfaq këto. Dhe dëgjalli gjithashtu nuk del deri sa arabët janë me numër shumë. Kemi thonë në betejet e Imam Mehdiut apo çlirimin e Stambolit, kur kena fol në kalim të çlirimit Stambolit, kemi treguar ditën e pejgamberit Allahu se çliruesit e Stambolit dhe Romës apo qytetit të Italisë që kemi fol në dersat e kaluar, do të marim pjesë 70,000 prej evropianëve, muslimanë që i kanë kalu në islam. Edhe Umu Sheri, kur i ka thonë, ebësir ma të kul, a i e i vetë dishëm që ka i e të fulë. Jo arabët, do të aqlirojnë Stambol dhe do të aqlirojnë Romën. A je i vedishëm që ka i e të folë, ku janë arabët? Ato ditë, fa arabët ato ditë pak. Ku shku në arabët? Ku hopën arabët? Arabët do të pakëson për çkak luftës e thartorës e madhe, luftës e tretë botërore. Kemi tregu në deset e kaluar, po shumë shpejt po harrojmë. Arabët do të mbytën, një e tretë prej atinëve, do të dalin prej dini, një e tretë shehida. Kemi tregu për këto hadithe, s'kemi nevojë çdo ders t'i përsërit. Me rëndësi, arabët do t'jenë pak. Prangoj hadithin e pejgamberit Allahu, që e kanë nxjerr muslimi sahihun e ti nga Ummu Sherik, e cila e kanë dëgju pejgamberin Allahu që thonë, fa kanë me hik njerës prej dëgjallit në bjeshk. Kalet Ummu Sherik, Ummu Sherik i tha pejgamberit Allahu, ja Rasul Allah, fejnë el arabu ja u me idhim, ku janë arabët? Arabët janë luftetarës, hikin bjeshk. Arabët balafaqo, fa ku do qenë arabët? E pat për qëllim muslimanët arab, kalet hum kalim. Ato janë pak. Gjithashtu, çka e paraprin ardhjen të dëgjallit? Dëgjalli nuk del pa u çliru Stambolli dhe Roma. Pa u çliru Stambolli dhe Roma, dëgjalli nuk del. Për shkak se siç kemi treguar me hadithin e pejgamberit Allahu, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, e imranu bejtil maqdis kharabu Yathrib. Ngjallja e Kutsit, rënimi i Medinës, kharabu Yathrib, khurujul malhama, rënimi dhe shkatrimi i Medinës, shfaqja e luftës apo thërtorës të madhe, khurujul malhama, mbarimi i luftës së madhe, çlirimi i Stambollit, çlirimi i Stambollit, dalja dëgjallit. Kja është një transmitim prej transmitimeve që deri sa ato jenë në Stambol. Njoni prej neve thot, po Muhammed Fatija që ka bon? A s'ka qliru? A shë vërtet se ka qliru? Dhe a shë vërtet
se islamin e ka shti në Stambol. Vetëm pejgamberi Allah flet për një qlerim që qlirohet pa plum dhe pa zbjar, po qlirohet me tekbir. Stambolli nuk është qliru ende me tekbir, dhe kemi thonë pse bash me tekbir në derset e kaluar, pse Stambolli qlirohet me tekbir. Kemi tregu për çka? Për atë nuk kena nevoj të flasmi për zdi pse. Me rëndësi, ashe vërtet se me tre tekbira qlirohet Stambol. Pas qlirimi Stambolit, ta përderi sa shpatët i kanë të varura në pëmë të olinjit e ndëgjoj një zonë që dëgjalli ka dalë për alingja dhe dëgjalli ashtë e familje të juaja dhe thot për nga meri Allahut në atë ko i dërgojnë dhe të kuaj. Kemi tregu dhe për këta dit thot vëllahi i di emrat e tyre dhe emrat e babalarve të tyre dhe ngjiren e kuajve të tyre që shkojnë me i bëhe timet para se monis ato nisën dhe ushtar arrin në Sham. Sa pas kësa i del ka transmitime që 6 vite 7 vit del dëgjall pra qlirimi Stambolit dhe kjo klith ama kjo bërtitme ashtë prej anës e shejtonit. Shejtonit don që i plaçka të luftës moslimorin të kthehen ato në vendlingje në transmitim thot pejgamberi Allah nuk del dëgjallin deri sa të qlirohet qiteti di pjesë në ujnja në tokë. Disa kanë thonë se kja është qiteti që gjindet në Itali. Me rëndësi, pasirimit Romës dhe Stambolit, del gjithashtu dhe dëgjall. Del gjithashtu dëgjallim, veçanti është një hadith që e transmeton Nafi ibn Udbe, i cili thot, ishmi me pejgamberin Allahut me një betej. Fetën Nebiju sallallahu alaihi sallam, min kibil maghrib alej, kanon, disa njerës të pejgamberi Allah prej anës e përëndimi që i kishin me vete teshat e leshta thewafe kua inde e kimmetin dhe pejgamberin Allah pejgamberin sallallahu alaihi sallam e gjetën me një vend të lartë u afrua në afrë fa u frika se për mbysin thash me vete ti në dërmet ati dhe pejgamberit Allah mirë po u kujtova dhe thash ndoshta pejgamberi Allah ka dhe një muhabet sekret që e bisedon me ta. Mirë po më dikur duke u frikë për pejgamberin Allahu ta shko. E pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mësoi katër fjalë. Këto fjalë i ka mësuar dhe Allah si kam harru. Tha e para, të gëzun e xezilat e arab, se jeftah Allah. Betejën e parë, luftën e parë, keni me bo me arabët gadi shullit arabik dhe kemi një me nga dhni. Betejën e ditë me persianët, betejën e tretë me romakët, betejën e katër do të bani me vendin ku do të del dëgjall dhe do të nga dhjim. Pra kja është njona për argumente se dëgjalli nuk shfaqet pa u qliru Stambolli dhe Rom. Gjithashtu e paraprin ardhjën e dëgjallit disa sprov. Këto janë tre llojat e sprovave më të mëdha. E para sprov e ka quajt pejgamberi Allah fitnetul ahlas. Fitnetul ahlas, fjallë ahlas, do me thonë plafi i devës apo i kafë. Për çka i ka qujtë pejgamberi Allahut këtë sprovë, për çka këse ansh e vazhdueshme dhe e gjallë. Si kur që nuk ndatë plafi apo shala prej kalit që ndronë gjithë një afer tire, pa atë pejgamberi Allahut e ka qujtë fitnetul ahlas. Pasaj pejgamberi Allahut ka thonë çka do me thonë fitnetul ahlas. Pasprova ahlasit ash ikje dhe humbje e familjes dhe pasuris. Disa djetarë mendojnë se kjo ka ndodhë në të kaluarën dhe unë i takoj këti mendim. Pas asaj, për me shkurtu, nga se hadithët janë të shumëta, thot për nga me Allah, pas taj do të ndodhë fitnetu sërra. Sprova e mirësive. Dhe nja Rasul Allah, qka është sprova e mirësive?
Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dakhnuha min tahti qadmi rajulin min ahli bayt. Çi ka me dal prej tokë mirësia në veçantin nën kont e njonit që pretendon se është pi familjes së time, edhe pse ai nuk është prej meje, nga se të afër dhe mi janë ato që e kanë frikë Allah. Pra një njeri një mbret, nën kont e ati ka me dal pasurie modhe, kanë me bo saltanate, kanë me bo dëfrime, dhe kja sprova e ditë që ka thonë për nga meri Allah, dhe unë mendoj se ne jemi në periudhën e kësar. Pastaj, thot për nga meri Allah, pastaj ka me ardhë një sprovë që ka quajt për nga meri Allah dhehma. Që ka quajt për nga meri sallallahu alaihi sallam, fitnetu dhehma, sprova e errët. Pra sprova e luftave të ndryshme, sprova e saltanatit, që thot për nga meri Allah, pastaj kanë mu pajtu, kanë me zgjedh një burë, që pris të tyre, ka thonë kjo i njëtë sukur kofshën me varë në brinë. Sa që ndronë? Një kohë të shkurë. Pra dhe për këtë sprovë, mendoj se kemi folë ndeshët e kaluar. Para ardhje se me diot, ndodhi tre hilafetët, cilët kanë me ndodhë para me dio. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka me arë sprova e dhehmas, sprova e errët, thot s'ka me lon njeri pa u ballafaqu me ta. Çdo njonit ka një shuplak, ka me jamshu kjo sprovë. Kur ka thonë pejgamberi Allahu te errët, disa djetarë njoni ka thonë komend se ka me arë një zaman njërës kanë me mbetë në terë. Ska me pas rrimë, kompjuteri ska me punu, nafta ka me arqu, automjetët kanë me mbetë vetin e tyre, pra nata erë botëm ka me këthit e mas 100 vjetë. Ku të flasë për këtë sprovë në shenjët e voglët kja metit, do të komentoj se sa është e vërtet dhe pse nuk është e vërtet. Dhehma sprova errët ende s'ka ndodhë. Me rëndësi, thot për nga meri Allah, ko do të ndodhe kja sprovë? E errët, tha njërëzit kanë mundon disafe, nisaf musliman, e qetri munafika të qartë jo musliman. Tha të zgjohet në mëngjes musliman, në bromje flejtë si jo musliman. E zënë teri musliman, qotë në mëngjes, jo musliman, sprovë e modhe, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, njerëz janë ndonë disafe, fejda kene dhe likum, fentëdhiru dëgjale min jaumihi au min gadi. Këtë ndohë dhe kjo tha prit në dëgjali në nesër apo mas nesë. Pa këto janë sende, dhe këto janë ngjarje të cilët do t'i para prin para ardhjes së dëgjall. Para ardhjes së dëgjall. E ne, inshallah, me emnin Allahu Azza wa Jalla, do të flasim ndërsin e arshëm, për cilësit e dëgjallit dhe sprovat e tia që na kanë arë në hadithet të pejgamberit Allahu. Pasaj thash do të flasim prej nga do të del dëgjalli dhe cili a shkaku që do të nxirë dëgjallin prej vendit ku gjindet në ta. Do të flasim për Ibni Sajjadi. Pse ai e pat emrin Saf e pastaj e ndryshoi? Dhe pejgamberi Allahu pse donte t'i bante hetimet me Ibni Sajjadin, ngjarjen e tij me Ebu Said el-Khudheriu? Kush humbi Ibni Sajjad? Për çka prej një betejës që ndodhim Ibni Sajjadin mos e din se ku? A mund të jetaj dëgjalli që e ka pat hetimet deriu? Shka që të dalë me prej kun do del, kush do të pason dhe pse do të pason? Cilin vend të parin do të viziton dhe gjall? Me qëfar automjeti do të qarkullon? Qëfar lojit të kafshës apo automjeti do të posedon? Do të ecë automjeti ti me benzin apo dizel? Qka do qëtë automjeti ti, di betejet të cilët do t'i zhvillon, me qëfar arme do të lufton,
pse njerëz do t'i mashtron, do t'flas me gjithashton si t'flash për trekonqin e Bermudës, sa mund të jetë do gjalli në atë vend, si do t'vjerë deri në lingje, me qëfar anije do t'lundron, ku do t'a zgjede shtëpin e ti, se ka emnin baba i ti dhe aj me qëfar prej ardhe, ku ka lind me kanë do t'martohet. Kush do t'a ban një qa? Sa fëmi do t'i lënë pas ati? Do t'flasmi sa do t'qendron? Për krejt këto që në kanë ardhë, në adithet të vërteta, pra do t'flasmi në përgjësi, për gjëgjallin në manirë detale, lusim Allahun azze o gjellë që të nëmbron prej sprovës e dëgjallë. Lusim Allahun azze o gjellë që imi mberat tonë, kursi ton, gjami tona, mos t'i pushon dhaj, rikujtimi të shfaqet se sprovës më të madhe si përfaqet ta, dhe ata dalje dëgjallit, dhe lusim Allahun azze o gjellë, që Allahu të nëmbrojnë prej sprovët të ti, wa akulu kavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.